Për vjetori 88 e gjeti ikonë e kinematografis në vendlindja. Margarita Gjepa është rikthyer në Lushnjë ku promovua filmi i fundit Bolero në vilën e Pleqshve. Teksa rikthehen në kujtesë kujtimet e fëmijërisë, artistja rrëfen se vendlindja është gjithnjë brenda qenies së njerëzit, pavarësisht vendit ku jeton. Nuk ka të mbaruar fjalët për kujtimet e bukura të paharruara që janë brenda qendrës sime. Erdha me dëshirë, me dashuri më madh. Kam ikur nga Lushnja në 1950, sa mbarova 7 vjeçare. Emocionohem, krenohem. Ikona e kinematografisë tregon se së shpejti do të jetë pjesë e gjyrimeve të një tjetër filmi. Ja, do të shikoni filmin. Sonde që un kam gjyruar dhe do gjyro dhe një rol tjetër në të ardhmen. S'më ka munguar ekrani. Për teatrin, po, ka pasin qikë jo mundësi shëndetësore. Entin e zbukuron puna, puna pa mbarim, të kërkojnë të jenë gjithmonë në kërkim. Tashi kanë mundësira akoma më të mëdha se sa ne. I vlerësuar me 4 çmime ndërkombëtare, filmi Bolero në vilën e Pleqshve pas Lushnjës do të vijojë rrugëtimin në disa qytete të Shqipërisë.